Ambasadori i Suedis në Kosovë, Jonas Vendrlund, për RTK-n ka komentuar vrasjen e Liridona Demajt, shtetase suedeze. Ai tha se shteti suedez po punon ngusht me autoritetet e Kosovës për hetimin e këtij rasti, të cilin e cilsoi mister. Ne jemi duke punuar pa ndërprer rreth këtij rasti së bashku me autoritetet lokale të Kosovës. Ky është një rast shumë i ndjeshëm dhe ka shumë mister rreth tij. Nuk mund të them më shumë, jemi duke punuar në këtë rast bashkë me autoritetet. Por gjithashtu duat të theksoj se kemi debatuar shumë ditëve të fundit rreth dhunës ndaj grave dhe kampanjen 16 ditët e aktivizimit kundër dhunës ndaj grave. I pyetur nëse shteti suedez do të kërkoj ekstradimin e bashortit të Liridona Demajt, Naj Murselin, ambasadori tha se rasti ka ndodhur në Kosovë dhe se në këtë fazë nuk mund të bëj komente të tjera. Vesterlund tha se është shqetësues numri i madh i rasteve të dhunës të raportuara në polici dhe se femicidi është prezent në Kosovë. Dua të nënvizoj se dhuna duhet të ndalet. Janë më shumë se 2000 raste të raportuara në polici për dhunën ndaj grave. Mbi 2000 raste janë shumë. Në rastet kundër femicidit kemi 6 të tilla dhe në Evropë 20, ku 3 raste janë gjatë vitit 2022. Pra mjaft është mjaft. Liridona Demaj u vra mizorisht me 29 nëntor, një rast i përgatitur ndaj saj nga 3 të dyshuar, në mesin e tyre edhe bashorti Naj Murseli, për të cilët gjykata themelore në Prishtinë ka caktuar masën e paraburgimit prej 30 ditësh.